Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt. Në emisionin e kaluar mbeti pezull pikërisht historia e një nëne 35 vjeçare që la ka humbur dy fëmijët e saj, 13 dhe 11 vjeç, të cilët prej 8 muajsh janë kujdestarin e gjyshërve. Ndërkohë që 35 vjeçaria ka filluar një tjetër bashkëjetesë dhe është shpallur pikërisht akti martesor dhe ajo është në pritje të ëmbël. Është në muajin e 9 të shtatzanisë për të pritur një tjetër fëmijë së bashku me bashkëjetuesin në saj, ka qenë në studion e emisionit me zemër të hapur për treguar kalvarin e gjatë të një problematike që e ka shoqëruar këto muaj të fundit të shtatzanisë. Është një histori në fakt që ne kemi shumë muaj që merremi dhe më në fund zonja vendosi të bëhet pjesë e këtij emisioni. E them këtë gjë, e kam thënë edhe në emisionin e kaluar, për shkak edhe të reagimeve dhe komenteve që ka pasur në rrjetet tona sociale për audiencën e lartë që ka pasur ai emision, për pritshmërinë që pati në fakt historia e 35 vjeçares, flasim për njerëz intelektual të mirë shkolluar, por ndërkohë që kjo Shqipëria jonë e vogël me këto hallë dhe problemet e familjeve shqiptare nuk ka lënë paprekur as familje të tilla. Madje ndoshta në familje të tilla janë më të shumta. Problemet shpeshherë është luajtur dhe me sloganin e asaj që unë them shpeshherë edhe për teleshikuesin, që jo çdo njeri që vjen në studion e emisionit me zemër të hapur ka të drejtë ligjërisht dhe moralisht, por të paktën vjen në këtë studio për treguar të vërtetën sipas tij. Pra ngjarja ka ekzistuar, por një vërtet, për të qënë absolute, duhet dëgjuar palët si që ndodhi edhe në emisionin e kaluar, si që ndodhë gjithmonë, që palët përballë në studion e emisionit me zemër të hapur, ka pasur një reagim që në zonja mund të mos ketë të drejtë, në fakt është një adres që me sa duket i referohet ish bashortit të zonjës, sepse ju mund të ashini shumë mirë që është një adres fake, që nuk ka një emër të sakt për t'ju drejtuar ish bashortit, por është e nënkuptuar. Zonja nuk ka ardhur në muajin e 9 të shtatzanisë as për t'u bërë show dhe as për t'u bërë VIP, sepse edhe momenti është delikat për të, por duke treguar hallet edhe problemet dhe duke e ditur që audienca gjithmonë është kritikuese ndaj personazheve të këtij emisioni, e ka një barr më shumë atë çfarë mund të mendojnë të gjithë ata që po e ndjekin në transmetim të drejt për drejt, për më shumë të gjithë ata që nuk na kanë ndjekur emisionin e kaluar që mbeti pezull si asnjëherë tjetër në transmetim të drejtë për drejtë, ndoshta edhe për shkak të fushatës elektorale. Ju një kronika e përgatitur nga stafi dhe rikthehemi jo vetëm me 35 vjeçaren dhe me babain e fëmijës së tretë dhe me bashkëjetuesin që shumë shpejt do të bëhet edhe bashorti i saj, por edhe me ishbashortin. Por çfarë po ndodh pikërisht me fëmijët, sepse zotria deklaroi ditën e emisionit të kaluar që edhe fëmijët po na ndjekin. Një këshill për këtë zotri, nëse po na ndjek në transmetim të drejtë për drejtë, fëmijët të paktën të largohen nga ekrani, të mos jenë ditën e sotme dhe të ndjekin nënën e tyre dhe ballavaqimin me babain. Do të jetë e mira dhe një këshill për zotrin, por edhe për prindrit e tij. Ndjekim kronikën fillimisht. Muajin e 9 dhe e thash dhe në emisionin e kaluar, shpresoj të mos kemi surpriza në këtë studio, por kemi pasur bashkëbisedim të gjatë edhe me ish bashkëshortin tënd, ëh. Audio pa fund, mesazhe pa fund, të cilat unë nuk e di se si mund t'i përmbledh vetëm në një emision. Pa. Por kemi bërë një pak që të flasim vetëm për fëmijët, të paktën me ju. Nuk e di se sa do ta ndjeki edhe ky zotëri këtë rregull, besoj se stafi do t'ja komunikoj, që të flasim vetëm për fëmijët. Të mos ndalojmë në marrëdhënien tuaj në çift, sepse ai është një emision më vete. Okay. Të ndalojmë vetëm ke fëmijët. Ju thatë që ish bashorti yt, babai i fëmijëve, të ka deklaruar që vjerri është i smur. Patjetër. Dhe kërkonte fillimisht vajza, të takonte gjyshrit mbas shumë kohësh, edhe djali më mbrapa. Më mbrapa. Por që fëmijët nuk u kthyen që nga ajo kohë asnjëherë tek ty. Që nga majt vitit kaluar. Po kur pozicionuan të dy atje, që djali shkoj në qershor, në maj ka shkuar vajza, nuk e pranuan të me kthesh. Me çfarë pretendimi? Atëherë, pretendimi ndryshoi, siç thash edhe në seancën e kaluar, në momentin që bëri ndërhyrje ish vjeri dhe i tha djalit që nuk janë përmbushur ditët. Do me thënë, dëshira e fëmijës ishte të kthehet tek nëna e vetë, dhe që aty u duk që kishte ndikim. Dhe pretendimi pastaj që doli më mbrapa ishte komunikim me tjati, nuk ma shpjeguan ish vjeri me ish vjerën, por jati tyre tha që ka ndodhur disa gjëra aty që ne nuk i dinim, dhe vajza është hapur me mamën time, po,
dhe unë nuk mund t'i besoj fëmijët që të kthehen aty dhe mbi gjitha që është zgjedhja e tyre që nuk duan të vinë. Atëherë, me pretendimin e dhunës në familje dhe të akteve të turpshme. Po, të akteve të turpshme. Atëherë, unë fillimisht do ndaloj tek pretendimet e ish-bashortit tonë, të babait të fëmijëve, që fëmijët janë larguar nga ju në drejtim të gjyshërve për shkak të ndihmës që ti kërkuar ish-bashortit tënd, sepse pronari i shtëpisë ku ju keni jetuar me qëra, kishte problematik me ju, po ju nxirrte jashtë dhe ti mund t'i bashkohesh Marsidit dhe mund të jetoje kudo qoftë, ndërsa fëmijët nuk mund të jetonin dot jashtë. Sipas te dhe i ke kërkuar babait të tyre ndihmë për të shkuar ke gjyshrit. Sa e vërtet është kjo? Atëherë, unë nuk mund të mohoj faktin që në familjet shqiptare ka dhe ulje ngritje ekonomie, siç ka ndodhur në familjen time që ata fëmijë arritur me sakrifica, dhe fakti është që pronari, si me çdo familje tjetër, kërkon detyrimet e veta dhe ndodh që njeriu mund ndodhet edhe ngushtë ekonomikisht. Aq po nuk ishte vitin e kaluar që ishte edhe karantina, pandemia, pikërisht, izolimi. Por kjo është, nuk është faktori thelbësor. Faktori thelbësor është ajo që kam thënë unë, sepse para se të ndodhte ky incident, ne kemi dërguar vajzën në maj dhe vajza ka qenë edhe një herë përpara, kur çdo gjë ishte në rregull, ekonomikisht, domethënë në ato momente, dhe kështu që ky është një pretekst i përdorur nga ana e ish bashkëshortit, për të thënë që jam unë ajo që s'po e përballoj dot mbajtjen e fëmijëve dhe po kërkoj këtë lloj ndihme. Realisht ishte që ata të njifeshin me gjakun e tyre, dhe që nesër pas nesër, sepse jeta është e gjatë, të kishin një mbështetje dhe nga pala tjetër, dhe raporti im me babain e tyre tregulloi për hir të të ardhmes fëmijëve, se thash dua të shikoj me larg parmësi që nesër do fejoheshin, do martoheshin dhe duhet kishte një raport të mirë prindëror që kur të prezantoheshin mos të ndiheshin keq për nënën ose për baban. Diana, do të doja ta bënim pyetje përgjigje të kishe ti variantin tënd, por të dëgjoj edhe variantin zotrisë sepse na ka dërguar mesazhe të pafundme, me detaje të pafundme, mund të rrim me mujra, jo me ditë ose me javë, në studion e emisionit me zemër të hapur dhe kur nuk mund të mbaroj historia juaj. Nuk e kuptoj, çdo ditë juaj, çdo orë juaj, çdo minutë juaj ka qenë shumë intensiv. I jetuar si me ish-bashortin, por edhe me Marsidin i cili ka 2 vite në jetën tënde, por që zotria ka thënë gjëra të pafundme ashtu siç keni thënë edhe ju. Por që kjo pikë është përdorur sepse nuk ishte kjo thelbi, sepse thash vajza ka shkuar. E konfirmoj këtë gjë sepse avokati vërtet është bashkuar së fundmi në studion e emisionit me zemër të hapur, por Elena, opinioniste që ka kaq vite, që mund konsiderohet në plejadën e vjetër, edhe pse është shumë e re në moshë nga specialistët e këtij emisioni, sa po mori zbardhjen tuaj, vetëm tënden, tha kaq shumë. Je nga historitë rralla që çdo gjë e ke me detaje. Madje ke edhe shumë më shumë detaje se sa përmbledhja që ka bërë kolega ima Nilak Mataj me rastin tënd. Imagjino, domethënë, dhe çfarë ka bashorti, çfarë mund të ketë Marsidi, ne këtu mund të rrim pak. Pikërisht, rëndësi ka shumë, po përpishem të jem vetvetja dhe transparent. Mirë, të jemi pak shkurt, mos e justifikojmë gjatë, por përgjigja jote për gjithçka. Atëherë, ti thua që u manipuluan fëmijët shkuan atje. Ama fëmijët kanë treguar ca skena të cilat i ka prekur ish bashorti yt, babai i fëmijëve, dhe janë me të vërtetë të rënda. Flasim për një gjuhë të përdorur midis teje dhe nënës tënde në familje. Gjë që i ka shqetësuar fëmijët. Flasim për disa skena të tuat me Marsidin. Flasim për disa skena të Marsidit me fëmijët, duke i treguar video të dy fëmijëve. Ti do t'i dëgjosh të gjitha pretendimet, por dua shpjegimin sa të vërteta janë këto. Dhe të gjitha këto thot, i kanë treguar fëmijët, por mi ka treguar edhe vetë Diana. Madje, Diana ka pasur dyshime, se kur Marsidi është futur në jetën e Dianës, i shtyr nga unë,
Ka pretendime të zotris që ti dhe Marsidi, për para se të fillonte pandemia COVID-19, keni qënë në lokale nate, rrinit gjithë natën bashk, fëmijët flinin në karike, ke pasur disa probleme me Marsidin, Marsidi është i dhunshëm për kundrejt teje dhe për kundrejt fëmijëve, tani të gjitha këto, mund të më japësh do një shpjegim, sepse unë thot i ka me prova dhe me fakta, që jeti që i ke thonë të gjitha këto fjallë. Pa tjetër. Atëherë, po të nisemi nga një person që është i pavërtet dhe dokumentacionet e ti kanë treguar që është i pavërtet dhe është i aftë të manipuloj gjithë çka, përderisa ka arritur të manipulojnë biznesin dhe në jetën familjare, zdiskutohet që ai do përdori gjëra dhe do nxjerri gjëra jo reale. Dhe fakti është që edhe gënjeshtër më të fundit e ka bërë në bisedën që është dërguar nga ana ime duke thënë që divorci nuk është zbardhur. Dhe faktikisht divorci ishte zbardhur është dhe me datë, me gjitha, dhe duke dalë edhe duke thënë që sikur ai ishte shumë i prekur meqense unë isha shtatzane. Dhe nga ana tjetër bën komente direkt nëpër Facebook për të bërë një akuzë të drejtë për drejtë sikur dilet këtu për të bërë VIP. Sepse unë konfirmoj që është personi nga fotua, që është ai që e ka bërë komentin, e kam dhe me screenshot këtu me fakte me prova. Ideja është që e dim bashkarisht që mua më desh 8 muaj ta, ose 7 muaj ta vendosja këtë gjë që vështirë për mua sepse nuk është e lehtë, se nuk ka familje perfekte, çdo familje ka problematikat e saj, sado intelektuale dhe nuk është e lehtë ta ekspozosh jetën tënde. Dhe duhet një iniciativ shumë e fort për ta marrë këtë gjë, por duke e vënë në balancë që nuk po gjendej drejtësia as gjykunë për gjykata, kishte vetëm zvaritje, dhe duke vënë në balancë sa i shtrenjtë është fëmia, unë mora përsipër këtë, por di që është një emision serioz për hapjen e zemrës, të vuajtjeve, të halleve dhe për gjetur zgjidhje, jo për tu ekspozuar. Dhe kështu që VIP-i këtu është pa sens, kështu që nga persona të tillë që vetë kanë gënjeshtrën si diçka të adoptuar në jetën e tyre, s'diskutohet që do presësh vetëm akuza të forta, të fuqishme, manipulime. Thash, asnjë familje nuk është perfekte dhe familjet intelektuale. Unë me prindrit e mi kam pas një marrëdhënie shumë të fortë dhe të mirë deri momentin që ka ardhur ish bashkëshorti, por ai mos të haroj që nëse ka pasur si në çdo familje konflikte të lehta, do me thënë midis prind fëmi, si që ka gjdo person midis në nëstime dhe që i ka dashur të apërdori, është sepse nga ana tjetër a i kërkon të vilte për bashkëjetuesin tim aktual duke shkruajtur shumë gjëra të ulta dhe gjdo nën do bëhet me rak për një person që nuk e njef, është e drejta e nënës, sepse me Marsidin kisha kryuar unë raport, por pra, ti nuk mund të njifte. Që ke pasu konflikte me nënën tënde, zotria thot gjua e përdorur, midis zonjave. Mendoj që... Gjyshes edhe nënës e fëmijëve të mi. Atëherë, çdo marrëdhënie prind fëmijë nuk është perfekte. Dhe thash, kjo lloj konflikti ka ardhur vetë nga ish bashkëshorti, sepse... Pra, nuk mohon Diana konfliktin, por dua gjuhën që ke përdorur ti dhe nëna. E them këtë gjë jo pa qëllim, sepse një nga problematikat e vajzës tuaj është konflikti dhe gjuha e përdorur midis teje dhe dyshës së saj. Gjithë insistimi im ka qenë që nëna të kuptonte që unë kisha bërë një zgjedhje dhe nuk duhet të besonte. Keni përdorur një fjalë që nuk duhet përdorej në familje? Unë nga ana ime absolutisht jo. Nëna juaj që e ka shqetësuar edhe vajzën? Nëna ime përpiqej në mënyrën e saj të donte më të mirën time. Pavarësisht se... Një fjalor një i përshtatshëm për fëmijët? Nuk di, të këtë të... Nuk di. Këto shëra po... Kështu që... Nuk është përdorur, mendon. Sepse vajza është shprehur me babain. Vajza ka 8 muaj që ri atje dhe pa tjetër që i kam shuar gjitha. E di pëse më shqetson qështje e vajzës dhe ju ka shumë e djalit edhe e djalit më shqetson, pa diskutim, por zotria pretendon që vajza ka tentuar 2 herë veprime suicidale. Atëherë, vajza këto i kam shuar nga mënyra e cilur të tjatit, se edhe tjatit kur unë tentoja që të
ndahesha me të për shkak të veprave të jashtëligjshme që ai kishte bër. Sillet e tij ishin do helmoj veten, do vras veten, nëna ime ka vajtur kaq herë ta ketë shpëtuar në momentin që të ndodhej të vriste të helmonte veten. Dhe patjetër që mënyra se si ai ndërhynte dhe shkaktonte debat të fuqishëm kundër për të vënë në konflikt mua nënën dhe babain aktual të fëmijës që un po pres, ishte që e mërzit ti e acaroj vajzën që të bënte ato veprime. Ka bërë bër këtë tentativë? Po, e ka bërë këtë tentativë vajza, por nuk e kam lejuar. Këtë e ka tentuar ta bëj dy herë, por unë nuk e kam lejuar. Ka qenë vetëm brenda një dite. E ka përdorur zotria edhe e ka përdorur, po, e ka përdorur para se të ikte. Kjo ka ndodhur para, domethënë kur bëi fjalë që vinte për herë të dytë për pushime vajza atje. Okej. Je dhënuar nga Marsidi? Mendoj që në çdo çift ka ulet edhe ngjitet e veta, po s'mund ta quaj dhun fizike, s'mund ta quaj dhun psikologjike. Jo, thjesht ne ishim dy familje, dy persona të ardhur nga familje të ndryshme dhe është ai procesi njohjes që siç ka dashuri, ka edhe ngritje zëri në këto konflikte kanë qenë pjesëmarrës fëmijët, se fëmijët të kanë pretenduar. Absolutisht. Në çiftin tuaj ka gjithmonë sherrë. Absolutisht, absolutisht madje thash vajza i lutej Marsidit për të ndëntur aty. Absolutisht. Dhe kjo që ka qenë e vajzës ka qenë vetëm një moment që ishte shtyrë nga i ati sepse thoshte që ti s'mund të rish natën, fajin ta ka nëna, fajin ta ka mami, se mamin e ke shumë tolerante, nuk të ka prej flokosh të treqit zvar, duhet të tregoj këtë pjesë gazmenti, jo ti kapi, më falë se nuk e përmend emra, ish bashkëshorti, nuk duhet të ti kapi gjërat me pjesë. Dhe në momentin që vajza ka thyer telefonin pa dashje, unë nuk kam reflektuar, sepse thash gjatë gjithë jetës time as nuk e kam dhënuar, as nuk e kam ngritur zërin, jam përpjekur t'i trajtoj shumë mirë, dhe vetë hijati tha, pse se kape ta tërheqësh zvar prej flokësh, kur ajo ty të thyen një mall prej 400.000-500.000 lekësh. E thash unë, domethënë, unë përveç se po i rris me sakrifica e vetme, më duhet edhe ta tërheqësh prej flokësh dhe ta marr zvar. Po tha, duhet jesh e zonja jo të marrin fëmijët përpara. Ndërkohë, Marsidi ka ushtruar dhunë, ne kemi Marsidin ku ndaj fëmijëve, por ti je nëna, pastaj do pyes Marsidin për pjesën e vet. Absolutisht që ti preki fëmijët asfin e flokut me dorë. Tani nëse ka lojra që fëmia edhe mua mund të më bezdisë dhe të më shtyjë në një moment caktuar sepse do që ta teprojnë, merr superxhiro në lojë sipërse është fëmijë dhe quan atë lojën dhunë, për mua është absurde. Po dhunë është të ta qellosh fëmijën, ta rrash, ti bësh shumë veprime. Këto gjëra nuk janë bërë. Këto se kam lejuar, unë ndava për këtë shkak me baban e fëmijëve, jo t'ja toleroja. Mirë, ju thoni që baba e fëmijëve ka ushtruar dhunë ndaj fëmijëve, ai pretendon krejt të kundërtën. Në fakt, jo vetëm që ka ushtruar dhunë, por ditën e fundit, Diana e mban mend shumë mirë, thotë që djali më është lidhur mbas këmbës dhe nuk donte të ndahej nga unë. Ishte një takim që unë e kisha planifikuar, tha, sepse do ikja jashtë Shqipërisë, nuk ja kam komunikuar zonjës. Pra, ju keni shumë pika të përbashkëta të asaj çfarë ka ndodhur në jetën tuaj, por ti interpreton ndryshe dhe zotria interpreton ndryshe. Pra, skenari është i njëjtë, por me dy interpretime të ndryshme, por duke akuzuar në fakt edhe njëri tjetrin. Do rikthehem shumë shpejt tek ty, Diana, por e kam taksative, sepse vajzës, minuta, po, sepse vajzës ju shtruar dhunë është drejtuar thika dhe kjo nuk është për të neglizhuar. 25 minutat e para. Prandaj duhet ta menaxhoj mirë këtë emision sepse duhet dëgjuar edhe pala tjetër. Por duhet të rikthehem vetëm tek kjo pjesë sepse ka qenë ekstreme nga ana e tjetrit. Ka pasur në fakt edhe akuzat të tjera në lidhje me shuma parash të shpenzuara nga ana jote e tjere tjere, por me njerën bas hapsirës publicitare. Okay. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Diana, jemi pikërisht me ty, keni shumë gjëra, thash edhe njëherë, për treguar që mos bëhemi të lodhshëm për teleshikuesin. Ndoshta do të na duhet që përveç emisionit të sotëm për të treguar transparent, sepse nuk do kenë shumë kohë për të komentuar specialistët e mi.
mund të organizojmë edhe një tjetër emision, por gjithsesi derisa të arrim aty se më duan të di shumë detaje në lidhje çfarë do bëhet me këto dy fëmijë. Sepse thash, skenarin e keni të njëjtë. Pra, kjo ngjarje ka ndodhur ashtu si ju e thoni. Keni shumë pika të përbashkëta ti dhe babai i fëmijëve, por i tregoni në mënyra të ndryshme, duke akuzuar ai ju dhe ju atë. Dhe këtu në mes janë dy fëmijë. Dy fëmijë 13 dhe 11 vjeç. Ndërkohë që ti pret të bëhesh edhe nën e një fëmije të tretë. Që mos të përsëris dhe të bëhemi lodhshme për teleshikuesin në 40 e sa minuta që zotria na ka dërguar në audio. Më kolega ime Anela Rahmata ju është munduar të marrë vetëm një ekstrakt të shkurtër të përmbledhur vetëm në pak minuta. I lutem regjistrin ta hapi këtë audio dhe më pas të kemi edhe ballavaqim në këtë studio ta dëgjoj fillimisht Diana. Në shtator të 2015-ës, zonja, me arsye që ajo menton, i kanë të drejta, pa më njoftuar, largohet bashkë me fëmijët në një banesë tjetër pa dhënë adresë dhe kthehem nga puna dhe gjej shtëpinë bosh. Dy javë s'kam vajtur në komisariat të bëja denoncim, dy javë i kam rënë Tiranës vërdall për të ditur rrojnë, s'rrojnë, ku janë, a janë arratisur, a kush i ka marrë. Asnjë informacion nga zonja. Dhe e kam gjetur siç e përmendi zonja vet atje nëpërmjet shkollës. Dhe nga shtatori deri në prill, në 15 prill që un jam larguar nga Shqipëria, zonja kishte të ndarë mendjen që nuk do jetonte më me mua pavarësisht se më mbrapa për arsye të situatës financiare, u detyrua më telefonoj. Kam vajtur për herë të parë tek fëmijët që më kanë takuar, këta fëmijët që unë i pas kam dhunuar dhe i pas kam bërë, në 1 tetor të 2015-ës, në shtëpinë e zonjës. Dhe zonja më ka kërkuar lek, donte para, sepse ishte keq nga ana financiare. Dhe unë e kam ndihmuar, jo vetëm me para, por edhe me ushqime, me çdo gjë, sepse ishte, nuk doja unë të ndahesh, s'kam dashur kurrë, kur kam ardhur në Gjermani, kam unë gjitha emailet, t'i tregoj zonja, që i kam shkruar që unë jam në Gjermani, sa të bëjmë me dokumenta, do t'ju marrë të treve. Bën veprimin me dorë po shkërthizës dhe thot mora mandolinën. Dhe në veprime sipër, do më thënë, dhe fëmijët që eshin dhe i thot Dianës. Diana thot, më merë një astro sheiva, një livandoa, lavandoa, nuk e di se qëfar i thot, diçka e tilë, qëfar përdori mjeshkujt pas ruajtjes, edhe një brisk thot, edhe më ruaj bilen, më falë për shprejen. Dhe ja, po, tekstualisht ja thot kështu. Dhe si pas të njëve të fëmive. Dhe Diana ja këthen, më gjëj ti, thot, më ruaj, thot, atë gjën për vitëri, po ja thot troqë, si që përmënda më sipër. Dhe Diana ja këthen, më gjëj ti lavandon, thot, edhe më gjëj edhe briskun se ta ruaj unë, thot. Pra, kjo nuk është, do më thënë që e kam bërë unë këtë biles, këto kote fundit, ma ka treguar vajza dhe djali, do më thënë, në veprime si për kur të regoni, shiko se është dhe kjo, shiko se është dhe ajo. Dhe unë biles nuk i trazoj fare fëmijët. E dyta, pyet e zonjën, i thuaj, mirë ky i shpik, thuaj, nuk ka veprime të turshme, kula ishe thuaj me marsidin në banjo, kula ishe me marsidin në banjo, pse dilje pa peshqir, thuaj, dhe a i e vinte dorën për para që mbuloj, lakuriq mbulon të vetëm veglat e ti, thuaj, dhe dilte në dhomë dhe i thoshte vajzës dhe djali që ishin aty në krevat, kthej një kokën që i kandej sa të vishemi ne. Ose ti, thuaj, dilje lakuriq, vje një dorë këshu dhe mbuloj e pjesën e gjoksit me dorën tjetër dhe i thoshe kthej kokën andej. I thuaj, janë vërtet apo gënjen zotëria, thuaj, për këto? Këto janë provat dhe faktet. Asnjë nga familja ime, që nga korriku i vitit kaluar, deri më sot, nuk i flet fëmijëve asnjë fjalë, pavarësisht se çfarë ka bërë zonja, asnjë fjalë për nënën keq. Asu nuk dua të flas keq, se fundi fundit është nëna e fëmijëve të mi. Është nëna e fëmijëve të mi, por ajo këtë kurrë nuk e kupton. Kurrë nuk e kupton. Do të thënë, zonja tenton mënyra, kërkon forma, do të thënë sikur ne jemi të gabuar, jo, unë thjesht kam marr fëmijët e mi në mbrojtje, siç mund ta bëj çdo prind. Dhe vendimin e policisë nuk e kam bërë unë. Zonja bëri padi, nuk është bërë asnjë padi nga ana jon. Po të kishim stimuluar ne këto gjëra, do kishim shkuar, po të ishim ashtu siç thotë gjëna zonja Diana që thotë ne i kemi përpunuar fëmijët, ne i kemi mësuar.
pasi kishë mësuar fëmijët, shkonim atje, bën një denoncim në polici dhe i merte policia fëmijët në pyetje, jo, se kemi bërë ne këtë. Bëri zonja denoncim. Tere, kjo ishte vetëm një pjesë e audios, ka pjesë shumë të rënda në fakt, jemi munduar të marim ato pak më të lejta, do doja në fakt regjia të më bënit një plan për Marsitin, sepse gjatë gjithë audios edhe në këto momente që unë flas, ka reagime të Marsitit, për çfarë nuk jeni dakord? Kemi marrë vetëm një pjesë që mund të ishte pak më e lehtë për... Atëherë, në rast të parë ai në qoftë se do ishte aq i vërtet edhe i sinqert, ai duhet dilte ballë për ballë në Skype, siç kemi marrë iniciativën ne dhe të bënte bashkëbisedim. Po e tha, jam njëri me reputacion. Madje ka pasur në fakt edhe një pretendim të tij në lidhje me psikologën, me sa duket të shkeq kuptuar, se psikologja tha nuk mund të jesh pedagog, por mund të jesh asistent pedagog. Po. Sepse tregoi procedurat që ndiqen në Gjermani për të qenë pedagog ose asistent pedagog. Kemi një tjetër pedagoge këtu që mund ta pohoj apo mund ta mohoj atë që zotria pretendon. Ne nuk na intereson se çfarë është ai në Shqipëri apo në Gjermani. Çështja është para... që faktet që ky zotri jep janë shumë të rënda dhe janë fakte që i japin fëmijët. Dhe atëre fëmijët i kanë mësuar për mënë 8 muaj këto gjëre dhe këto janë fakte jo reale. Këta e marë për sipër me të po, pikërish pse. Në rrath të parë po ta kuptojmë zotrinë, zotria ka kapur vetëm pjesën e tradhtis, sepse mendojnë që ajo është një gjë e pas buluar. Po një baba që thash dhe radhën e parë që e mbaron punën në ora 1 dhe vjen në ora 5 të mëngjezit në shtëpi, më tradhti të hapur se kjo, ditë për ditë nuk do ketë. Për mendimin tim, se mund të ndodhi një herë që një mashkull mund vonohet në familje, dy herë... Jana, për të folur po, troç, ti ke dyshime që baba i fëmijëve të tu, në kohën që ka qenë me ty, ka pasur një tjetër lidhje paralel, jashtë martesore, një jetë të dyfisht, madje nga kjo jetë të dyfisht ka ardhë në jetë edhe fëmijë, sepse fëmijët kanë thënë edhe emrat. Fëmijëve që ti pretendon se mund të ketë ky zotëri. Unë kam dashur ta ruaj këtë gjë sepse e kam thënë dhe kur kam biseduar paraprakisht me para se të hapej emisioni që unë dua ta mbaj, nuk e kam 100%, po 99% unë e kam të verifikuar me këtë sepse kam parë tek personja foto që shkruan të çamëria, nuk ishte baban në asnjë vend, e kam parë edhe komunikimin e tij kur punonte në agjenci me personën, me femrën që pretendohet që ka fëmijë. Po lutem, çfarë do thotë çamëria, sepse mund të keq kuptohemi nga audienca, çfarë do thotë? Do të thotë që djali i kësaj femre kishte origjinën çamë, sepse ishte vënë fotoa e djalit. Se bashkëshorti yt është çam? Po, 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 me origjinë dhe mbi të gjitha kisha edhe motra e tij ka deklaruar vetë, ka thënë që kujdes burrin Tiranave, tjera e tjera, do më thënë kishte shumë gjëra në familje e ti dhe nga anë e kushurimve të ti, që lëshonin opinione që aji nuk ishte në rrugën e duhur, dhe fakti që aji vonohej në familje dhe ushtron të dhunë në familje. Dhe më ka akuzuar mua, ndërko që vajzës, vetëm në klasë të parë, vetëm se nuk ulej për mësime, sepse çdo fëmijë klasë parë do që të ambientohet, i ka drejtuar thikën në sy të nënës time dhe të dajës tim. Vajzës. Të mos kalojmë nga një temë në tjetrën, Dian, të lutem edhe njërë mbesin tek lidhja jashtë martesore. 99% e këtë sigurt. 99% po, sepse e preka këtë pjesë. Dhe nga kjo lidhje, ka fëmijë, sepse djali ytë, gjithmonë ankohet tek baba i ti, që mami më ka thënë që ti ke vëlla që quhet me këtë emër. Unë kam parë këtë persone që kam pasur dyshime bashkë me këtë fëmijë që thashë që ngjante shumë dhe ish bashkëshortit dhe kishte deklaruar dhe origjinën atje që ishte çam dhe koçidonin të gjitha vonesat, kjo është shoqja e motrës së tij mbi të gjitha dhe edhe vetë një kushurir i tij tha që mblidh mendjen sepse ti je me fëmijë, ne nuk duam ta ndrojmë Dianën. Çfarë arsye mund të ketë një kushuri që do të thotë këtë gjë? Dhe kishte shumë fakte dhe dyshime i kam parë dhe vetë në komunikim kër e i punonte tek agjensia që kalon kjo femra dhe në momentin që unë e deklaroj në kishë sepse lejohet në privatësi të ankohesh dhe e kam deklaruar këtë gjë për të vërtetuar, kjo femër e mbylli Facebookun dhe e kishte hapur jo me emrin e sajtë vërtet, me emër tjetër, punë e dalova nga fytyra dhe sepse kishte komunikim me mamane këti në Facebook. Do me thënë, me gjitha të unë se kam prekur këtë... Për sepse... deklaratën që zotria thotë unë jam i gatshëm, sepse është edhe një deklaratë publike, të një
analiza dënoje dhe nuk kam fëmijë të tjerë përveç fëmijëve që kam mediane. Zotëria le ta bëj analizën e ADN-së në atë mezi po pres, po zotëria më ka akuzuar dhe mua sikur fëmijët ishin të tij në gjykimin e parë që ka qenë nga nisma ligjore dhe kur un kam kërkuar të bëhej ADN, zotëria pastaj është tërhequr nga frika, sepse ish vjeri thoshte që këta fëmijët nuk janë të djalit tim. Së vërtetës kjo është ajo marrëdhënia toksike që ne flasim vazhdimisht, por që tani dalin që fëmijët duan t'i mbrojnë, po tani dalin që fëmijët duan t'i mbrojnë dhe nuk vjellin për mua, por çfarë do të thotë nëse unë fus në linjë direkte avokatin tim kur ish vjeri ka thënë bëni gati telefonatën me zotrin, ndërkohë që gjatë gjithë kohës edhe Marsiti ka pas reagime, të lutem sepse akoma jo vetëm këtë, sepse ai tha që unë nuk kam folur për ta. Të shkurt, të lutem. Po, vetëm kaq, ish vjeri ka thënë fjalët më të fundit për mua që jam e pamoralshme, jam e ulët e të tjera e tjera. Në sy të avokatit tim në gjykatën e Vlorës. E kuptoni çfarë dëmi i keni sjell fëmijët nga kjo marrëdhënie që ju keni dhe kur themi marrëdhënie toksike, helmuese, fëmijët janë mbytur dhe kërkojnë të rrinë në ambientin më të mirë të së keqes që mund të jenë gjyshrit, ti mund thua që atje ata nuk janë mirë. Por të paktën sipas investigimeve dhe interesimeve tona, nga gjithë kjo e keqe e madhe, fëmijët janë në ambientin më të qetë ndoshta. Jemi të analogjike, gjyshit kanë rritur një person që kapi vetëm pjesën e tradhtisë, se mendon që është e paverifikueshme me 100% dhe nuk kapi pjesën e hajdutrisë. Gjyshit kanë rritur kanë edukuar një djalë hajdut që pretendon që është bashkëpunëtor. Përgjegjësitë janë individuale. Po, të lutem, djana ti e prind vet. Nëse fëmijët tu, nesër pas nesër. Po. Bëjnë një shkelje ligjore. Po. Atëherë përgjegjësia bie edhe mbi prindrit, mendon ti? Unë mendoj. Ai është aq i rritur sa për të marrë përgjegjësitë ligjore të tijat. Po, po prindrit ishin të prindrit janë të informuar për këtë gjë, pse e mohojnë? Atëherë, sa fëmijë të tjerë ka kjo familje? Mund të flasësh kështu me të njëjtën gjuhë edhe për motrën e personit në fjalë? Nuk besoj. Atëherë, përgjegjësitë janë individuale, të lutem. Unë nuk kam mund t'ia kalojmë përgjegjësinë prind. Unë nuk kam jetuar me motrën. Në moshën që ka zotria, se në moshën që kanë fëmijët e tu padyshim që përgjegjësia të takon dhe ty dhe bashkëshortit tënd. Unë vetëm 2 muaj kam jetuar aty, e thash dhe nuk mund të hy në detaje me pjesën tjetër, por di që baza merret në familje, edukata merret në familje dhe përderisa i kanë ndjekur një rrugë të tillë që e ka bërë disa herë, jo vetëm në një biznes dhe gaboi një herë, po e ka bërë në mënyrë të vazhdueshme, mendoj që për ta mbrojtur familjen, por unë nuk mendoj as një familje nuk i thot fëmis shkovid, as një familjar apo një prind nuk i thot fëmis gënje. Ti, unë e kuptoj se çfarë do të thuash. Unë po përpiqem që të ruaj disa gjëra. Ti mendon se ai po bën modelin e prindërve të tij. Pra ata prindër kanë pasur të tillë model që ka dalë. Pikërisht. Mirë, nga përvoja që kemi pasur në studion e emisionit me zemër të hapur, ndoshta prindërit kanë qenë më të mrekullueshëm dhe fëmia ka dalë në rrugë jo të mbar ose edhe kundërta. Ajo nuk është e prerë 100%. Okay, dakord. Dhe thotë që nuk kanë folur thash pjesën e avokatit dhe pjesën që djalit e dera i thotë nënës time, djalit e dera i thotë nënës time që ti ke vjedhur. Ne morëm vetëm një ekstrakt. Po. Gjithsesi ka pasur një reagim edhe Marsidi. Okay, Marsidi, pse ke reagime kur dëgjon akuzat të tilla? I akuzuar në mënyrë të drejtë për drejtë nga fëmijët sipas babait të tyre. Po, normalisht atëre, për sa i përket akuzave të ngritura ndaj meje, ato që parashtroi personi nuk janë absolutisht e vërteta. Për sa si sepse unë nuk është se jam ndonjë person që jam rritur. Unë jam rritur, jam lindur e rritur në mes Tiranës, i shkolluar e gjitha, edhe nuk kam arsye pse unë të sillem në një mënyrë të tillë kundrejt fëmijëve. Ose të bëj ato skena, ose ato gjeste që ai ka deklaruar. Ndërkohë, Marsid, ti përveç se pretendon se i ke trajtuar mirë këta fëmijë, po bashkëshorten tënde, si e ke trajtuar? Dianën? Unë them që e kam trajtuar në mënyrë mos e të shkëlqyer. Keni pasur debate, madje edhe dhunë fizike ndaj njëri tjetrit? Në asnjë mënyrë, jo. Familja jote ka qenë dakord që ti të lidheshe me Dianën? Tani, duke pasur parasysh situatën, kushtet e të gjitha, familja ime nuk ka qenë dakord. Edhe sot nuk është dakord? Po, edhe mund të mos jetë dakord. Edhe mund të mos jetë dakord. Ti ke pasur një je më përpara me ish bashkëshortin e Dianës, sepse Diana ka pretenduar të ish bashkëshorti i saj, jo, që ti ke hyrë në jetën e Dianës për t'i shkatruar jetën e saj, sepse të ka futur ish bashkëshorti. Në asnjë mënyrë unë nuk e njohun, thjesht e kam njohur nga Diana. Okay.
Mirë, zotrinë e kemi në transmitim të drejtë për drejtë në lidhje telefonike, se ka pranuar të jetë në lidhje telefonike vetë ai, ndërkohë që ne kemi ofruar të jetë edhe në një lidhje Skype pa e treguar portretin dhe të ishte nga minuta e parë e këtij emisioni deri në minutën e fundit. Por në lidhje telefonike do të ketë vetëm 10 minuta për t'i thënë diçka Dianës, por edhe Marsidit, vetëm në lidhje me fëmijët, jo me marrëdhënien e tij me Dianën, sepse do kemi të tjera emisione ku do tregojmë edhe marrëdhënien që ata kanë pasur. Përshëndetje. Përshëndetje, Evis. Unë të falenderoj edhe pse nuk më lejon të ta them emrin dhe ju mund të flisni me emrat qoftë me emrin tim, tashmë unë nuk e kam asnjë problem, qoftë me emrin e Dianës, qoftë me emrin e Marsidit. Vetëm të lutem të jemi të kujdesshëm të mos përmendim emrat e fëmijëve. Jo, okay. Unë dua të dal vetëm në raportin e Dianës me fëmijën dhe raportin tënd me fëmijët. Për sa i përket raportin tënd me Dianën dhe raporti i Dianës me Marsidin, do kemi të tjera emisione. Okay. Siç më tha, kam vetëm 10 minuta kohë dhe nga redaksia unë i kam përmbledhur paktën në 5 pika. Unë kam dërguar dje disa materiale të cilat nuk janë as për një fëmijë, as për fëmijë, por thjesht janë komunikime ndërmjet meje dhe zonjës që është në studio nëpërmjet WhatsAppit. Në disa mesazhe ju e shikoni që janë aty të fshira, por normalisht unë i kam dhe originale sepse ka program që i rikthen WhatsAppit. Pa. Por do t'i them për tradhtin, sepse e dëgjova që tha nuk është e verifikueshme. Un po e përmend emrin dhe mbiemrin tim. Un quhem Gazmend Nure. Po. Deklaroj aktualisht publikisht që emrin e personit me cilën zonja pretendon që un kam tradhtuar nuk do e përmend, qoftë ka zonja përgjegjësi leta, do më merr përgjegjësinë letja përmend emrin mbiemrin, të cilëve u ka ushqyer frymë dhe dy fëmijëve tan që un kam tradhtuar me këtë persone dhe kam dhe një fëmijë që quhet apo dy fëmijë që quhet Noel. Këtë e dim shumë mirë, zonja ja ka thënë të dy fëmijëve tan. Unë po deklaroj publikisht, marr përgjegjësi si person publik në Gjermani, por dhe si prim dhe deklaroj këtu në këtë emision që jam. Dihem në dispozicion për të bërë testin e ADN-s ndaj fëmijës së kësaj personi nëse ka, por dhe çdo fëmijë që është në Republikën e Shqipërisë dhe rrugën topësore. Nëse ADN-ja ime përputhet me ADN-n e fëmijëve të tjerë, përveç se dy fëmijëve tan, që nuk po i përmend emrat, un deklaroj aktualisht dhe në mënyrë të parevokueshme që do t'i kërkoj falje publike zonjës nëpërmjet televizionit tuaj, do mbaj përgjegjësi penale dhe e treta, në qofë se të gjitha të verifikohen, si pas kësaj pretendimi të tratizve që unë pas kam i fëmi tjetër, që i pretendon dhe i di zonja, unë do të bëj kërkes të parevokueshme për të hequr të drejten prindërore time si babaja tyre të fëmive. Kjo është ajo që unë deklaroj për këta. Ju jeni televizion, të marri zonja kontakt me të, shpenzimet për këtë që është jetë të testit ADN-s, do më thëmë do t'i paguaj unë të gjitha, por ama duaj që kjo çështje të vjetë, sepse është një hije që qëndron mbi mua për një kohë shumë të gjatë dhe që s'ekziston kurrë. Këtë dua unë dhe e deklaroj. Pika e dytë. O lidhemi tek fëmijët. Fëmijët kanë ardhur në fjerë, sepse nga biseda e djeshme është në maj përmendi zonja 2020. Nuk është e vërtetë. Ne kontaktet me zonjën i kemi vendosur në shkurt të 2017. Diana, më falë, zonja në fjallë aty, më ka dërguar mua email, pa më si se më përpara ka deklaruar që nuk e di kush personi është i zhdukur e tjerë, i dini, i donte për interesat e veta që të më shpalte mua të zhdukur ose të hungur, sepse fitonte të drejtën prindërore, pa nevojnë e firmës time, i dina jo ato pjesët tjera. Nëse, e kam bështetur, do më thënë, financiarisht gjatë gjithë kohës, deri në momentin e korrikut të 2020. Ka marë mbështetje financiare nga unë më shumë se sa ka caktuar gjykata. Dhe shpesher i ka prishur për gjëra që i dinë ajo. Nuk dua t'i përmend këtu. Dhe kur unë i kërkoja llogari, sepse i merrën fillim të muajit dhe mbas javësh për dorë të fëmijët, thoshte se kemi erdhi diçani apo qeraja, dhe e dinte që unë do të kërkoja llogari, thosha dalë se unë kam ikur nga Shqipëria, po ka shtrim duke është bërë. Se është 500 euro, do më thënë të marrësh në muaj, plus rrogën dhe pensionin që a kishin të ardhua, në duke të stafi shumë, sepse rruga, do më thënë roba dhe gjërat të tjera, artikull shkollor të fëmijëve ja dërgoja unë që këtej, nuk shpenzonte. Dhe zonja ka qenë, i kam të gjitha me mesazhe aty nga WhatsAppi që ishte tolerante dhe më thotë që le të vej vajza në
dhjetor të 2019 në moment në firë. I kam dërguar një email konfirmues ku drejt rregullave, edhe pse vendimi i shkallës së parë në 2016 nuk ishte zbardhur, ne veçironim akoma të martuar. Shkon vajza në firë, për 5 ditë ka qenë marrveshja, vajza si pëlqeu ambienti dhe një telefonon të jemi dhe thotë unë do rri 3 ditë dhe zonja jep konfirmimin dhe pastaj më njofton vajza mua dhe unë nuk isha dakord, tash jo, unë do të futem në konflikt me nënën tënde. Kemi thënë 5 ditë, jo dhe ma konfirmon zonja. Kthehet vajza mbrapsht. Ndërkohë zonja që komunikonte çdo ditë me vajzën tonë dhe me prindrit e mi nëpërmjet telefonit, nga gëzimja nuk e di si e ka qenë arsye, i thotë që në janar të 2020, nga data 2-3, të vitë të marri djalin. Dhe e kam me mesazhe, kam dërguar redaksis tuaj, basi informohem ju ka zonja, por nga vajza dhe nga në... Mesazhet i ke fshirë, gazmen të? Gazment. Të lutem, mos ndërryj sepse nuk mos thuaj ja kemi dërguar, i ke dërguar por i ke fshirë. Kështu që rikupero mesazhet dhe unë t'i jap të gjitha. Okej, dakord. Dakord, ashtu. I ke fshirë dhe na ke bllokuar. I ke fshirë dhe na ke bllokuar, po ta them në transmetim për të qenë transparent me teleshikuesin se mund të them pse nuk i jep. I ke fshirë dhe na ke bllokuar. Na zhbloko dhe na rikupero të gjitha mesazhet dhe unë do t'i jap një nga një. Të premtoj. A mund të... Jo, jo, Diana jo, është momenti gazmentit, okay, po gazment. Ok, se më morë minuta, dakord, ok, po ja u rikupero. Jo, jo, nuk është bërë as 20 sekonda, kështu që do t'i rikuperojmë edhe këto sekonda. Ok, nuk po. Ka problem, por që se si. Dhe ndërkohë që i them, shne gjithë kjo tolerancë nga ana juaj, shne kjo tolerancë nga ana juaj, do më thënë, a ka në një prapaskin, a ka diçka që do kërkosh në një diçka më prapaksaj, apo si, si është e mundur, me gjitha dhe gjali nuk shkon. Tani, me qënë se mesajet që në kam blokuar, unë të t'ja udërgoj, por i kam, thash, të t'ja udërgoj, tani që janë në WhatsApp. Në vjetor të 2019, në janar të 2019, mesajet dërguar nga zonja në WhatsApp të ndrejt meje, që fëmijet janë në rrezik, janë të piketuar, janë me fotografi kudo, mund të lindi hasmëri, mund të, do me thënë, dhe e gjitha tjo ishe kundrejt personi që tani aktualisht ka në krah. Iku janari shkurti, unë kam qenë gjithmonë si mbështetës, si psikologi, thosha moj lëre, kur që nga këshu, jo, po nuk është ta që letë, unë duhet t'i kja Shqipëris, mund këtë që ndaj politike saj. Në mars të bëheshe situata mirë, në prilë si dhonë të prapë, u përsërit, unë jam goditur që mbështetje ka mund, qëfar dashuri e ka mund, unë jam goditur në për lokalet e blokut edhe të usbusja, nuk e di që është një lokal atje, me krusht jam gjakosur dhe nuk më kam rojtur njeri. Këto zonja drejtuese e emisionit janë mesazhe të dërguara nga zonja. Dhe shpeshherë, duke qenë që personi në krah nuk fliste anglisht dhe nuk din anglisht vetëm italisht, i shkruante mua mi dërgonte në anglisht, në mënyrë tillë që tjerët mos kuptonin, ose mi dërgonte në shqip dhe i fshinte mesazhet dhe unë i kam të gjitha mesazhet e saj dhe i them pse i fshin, po që mos i ruash ti. Janë dhe fjalët atje të thënë nga zonja. Tani, unë po të jap një variant tjetër. Në mars të 2020, nga një konflikt i brendshëm familjar rreth orës 23 të natës, diçka 11 të natës. Personi në fjalë godet me grush në kokë dhe e ka flokët, fëmijët kanë qëlqyer dhe nga një përleshje i nata nuk e di, nuk më intereson pjesa se si ka qenë, fëmijë të mi tur, zotria thyen xhamin e dritares dhe vajza merë në një cep të dhomës ku ata jetonin, ulon me batanie për të mbrojtur vllahën e saj, dhe më merë mua në telefon me kamerë, është e dokumentuar, do t'ja u dërgoj unë direkt sa po të mbarojmë bisedën. Dhe më thot, pa... Të gjoj ke premtuar edhe di, po nuk na ke sill deri më sot. Më falj. E ke premtuar, gazmend e ke premtuar edhe di, nuk na ke sill deri më sot. Okej, okay, do të ta dërgoj unë, por unë kam përshtypjen... Kjo është transparenca, jo, Diana, të lutem është momenti i zotris, po. Okej. Okay. Jo, nuk e di unë... Jo, të lutem. Dijo, mund ta menaxhoj dot, të lutem, Diana. Po, mua më bën pak përshtypje fakti që thua nuk i kam mesazhe dhe gjërat, sepse unë fola, nuk e di kush ka qenë personi nga redaksia që më telefonoi sot para dite, dhe ka dëgjuar edhe bisedat e mia të dërguar në WhatsApp, ka parë edhe dokumentat e tjera. Por bisedat i kemi, bisedat audio i kemi dhënë në mënyrë të përmbledhur dhe është transmetuar për publikun, gazment, të lutem, bisedat janë audio, ku thua vazhdimisht që kam prova dhe fakte që nuk kanë ardhur, hymë në messengerin e Facebookut e emisionit me zemër të Hapur, na ke blokuar dhe i ke fshirë të gjitha këto SMS. Tani,
që mos të merimi me këto gjëra, çfarë ti ke bërë? Nëse i ke provat dhe faktet, atëherë jemi në transmetim, unë po lançoj publicitetin e dytë, ti më sill provat dhe faktet dhe po merresh më shumë për marrëdhënien e Dianës me Marsidin. Ashtu siç i thash edhe Dianës, unë dua të merrem me fëmijën, sepse ti gazment ke kërkuar heqjen e të drejtës së ushtrimit prindëror të zonjës Diana ndaj fëmijëve dhe kjo është shumë e rëndë. Kjo përgjegjësi prindërore duhet të hiqet si nga ana jote, ashtu edhe nga ana e zonjës Diana. Kush është më e mira e mundshme për këta fëmijë? Dëgjoni ekspertët e kësaj studio. Publicitet. Jemi rikthyer në studion e emisionit me zemër të hapur. Në fakt kjo hapësirë publicitare ishte shumë e ngarkuar për gjithë ne. Diskutonim të gjithë në grup, ndërkohë që zotëria në numrin e telefonit që në fakt i përket redaksisë e emisionit me zemër të hapur, por që nuk e bën të mundur zërin e zotërisë në transmetim të drejtë për drejtë, është një tjetër numër telefoni që mund të ma bëjë regjia të mundur në këto momente. Futemi në transmetim me këtë lidhje të drejtë për drejtë. Që të mos mbase minutat. Diana, ti thua unë dua ballafaqimin me gazmentin në formë bashkëbisedimi. Ndërkohë që gazmenti thotë unë dua të flas vetëm vet. Sepse do të kapi pjesat manipuluese që ati leverdisin që s'kan bazë realiteti. Gazment, më dëgjon? Alo, po, përshëndetje. Të lutem, gazment, shkruan vazhdimisht në një numër telefoni që i përket redaksisë për denoncime. Jo që bën të mundur zërin tënd në këtë transmetim dhe në këtë studio për dëgjuar të gjithë. Tashmë, duhet të jemi transparent. I ke rikuperuar mesazhet. Dakord? Por na ke bllokuar në Messenger, të lutem, na zhbloko dhe në emisionin tjetër ta premtoj që do t'i shfaqim të gjitha. Nuk mundet se duhet kaloj nëpërmjet montazhit, gjë që nuk e kemi pasur të vështirë sot. Okay. Dakord, pra kuptoj ca gjëra. Duke qenë se ke bërë edhe gazetarin kohë më parë, kuptoj ca gjëra që kalojnë nëpërmjet montazhit. Dakord, okay. Mos shkruaj në atë numër telefoni. Aty sill prova, sill materiale, nuk të përgjigjet askush. Ndërkohë që në Messengerin e Facebookut emisionit me zemër të hapur, na zhbloko dhe rikupero mesazhet. Është e thjesht gazment. Pak më përpara nuk e dëgjove Dianën e cila tha: "Unë dua të përballem me gazmentin me pyetje dhe me përgjigje." Jo, dëgjoj të lutem. Jo, gazment, rregullat në këtë emision nuk e vendos ti, ë? Rregullat në këtë emision i vendosim ne. Ndërkohë që ti e ke plotësuar minutazhin tënd, ndërkohë që ti nuk je ai që ke denoncuar, në qoftë se kërkon një tjetër emision tek Zemra e Hapur, do kesh një ditë të tërë në dispozicion. Sa minuta ka pasur Diana, do t'i kesh edhe ti. Tashmë është momenti që ti në asnjë moment nuk fole për fëmijët e tu. Është momenti për të folur, të lutem, gazment, ka rregulla emisioni. Dhe duke qenë se ke bërë gazetarin, po të them do ta kesh të gjithë mundësinë, të gjitha emisionet si ti duash ti. Të dëgjojmë pak avokatin dhe opinionistën. Dakord? Dakord, po e dëgjoj. Okej. Atëherë, avokat, Ermal Hamataj. Faleminderit. Ke dëgjuar në emisionin e kaluar, ke dëgjuar edhe sot. Dy emisione, dy orë. Dhe realisht nuk kam arritur të kuptoj se çfarë po kërkohet me këtë ballafaqim që po bëhet me zotrin përmes telefonit, apo çfarë kërkon edhe vetë zonja. Tani ndoshta mua kjo s'më takon, po të merrem pak me pjesën ligjore. Fëmijët janë pa nënën, fëmijët janë pa babain. Jo, fëmijët janë. Ja çfarë kërkojnë? Jo, fëmijët janë me nën dhe me baba. Jo, pa nënën dhe pa babain në gjithë të muaj, 8 muaj. Jo, flas ligjërisht, përmes një vendimi gjykate, fëmijët kanë një nën, kanë dhe një baba. Ka dhe një vendim gjykate të formës prerë që kujdesaria e tyre është caktuar nënës. Apo e ushtron përgjegjësinë kujdestarin nën apo jo, pastaj kjo është historia që futemi tek ajo çka kemi dëgjuar këto dy emisione. E para e punës, fëmijët janë në një moshë e nderuar zonjë që mund ta shprehin lirshëm atë çka ata kanë parë, çka kanë dëgjuar dhe ç'ndjejnë. Ligji jon thot, deri në moshën 10 vjeçare, fëmia nuk e shpreh dot mendimin pa praninë e një psikologu. Por mbi moshën 10 vjeçare, fëmia është i aftë si të gjithë ne në studio për ta shprehur qartë atë çka dëgjon dhe çka flet. Por kthehemi pak te vendimi. Kemi biseduar jo vetëm çka është diskutuar live në emision, por edhe jashtë emisionit dhe kemi një vendim i cili është çuar në ekzekutim në një zyrë përmbarimore. Edhe që nuk është ekzekutuar dhe sot e kësaj dite, edhe pse kjo meselë ka filluar që në 2016. Që të ankohesh dhe të thuash që s'po më jepet e drejta, duhet ta rezaurosh të drejtën.
Nuk besoj që përmbaruesi gjyqësor apo zyra përmbarimore gjyqësore është paraqitur për ta ekzekutuar këtë vendim dhe nuk është ekzekutuar për shkak se gjyshërit e fëmijëve kanë ndaluar ekzekutimin e vendimit. Është ndaluar sepse fëmijët nuk kanë dashur të vinë me juve. Apo jo? Dhe nuk mund e para t'i bëjmë faj ata se po bëjmë pengesë për ekzekutimin e këtij vendimi gjykate. Pra hidhemi te fëmijët. Pretendoj që kanë parë dhe kanë dëgjuar situata të cilat e kanë pamundësuar jetesën e tyre me ju. Fëmijët po e përsërisë edhe një herë, nuk e vënë diskutim dashurinë tënde ndaj fëmijëve, por do doja që dhe ju mos ta vini diskutim dashurinë e babait ndaj fëmijëve. Fëmijët nuk janë as të tuajt dhe as vetëm të tuaj dhe as vetëm të ti, janë të dyve. Edhe nëse kjo situatë ka ardhur ndjes për shprehjen në këtë derexhe, edhe gabimet janë të dyve. Nuk e vë fare në dyshim atë çka kanë parë dhe kanë dëgjuar fëmijët. Sepse nëse edhe 10% e tyre do ishte e vërtet, patjetër që fajtor jeni ju e nderuar. Ligji vërtet t'i jep të drejtën të rritësh fëmijën, por ndër të tjera thot primare është kujdesi i treguar në mirërritjen e fëmijës. Dhe po t'i referohemi pak edhe ligjit sepse mua nuk më takon të flas pjesën morale, në nenin 228 kodit familjes tekstualisht thuhet, kur njëri prej prindërve në mënyrë të hapur, të përsëritur tregon pa kujdesshmëri në mirërritjen, mirëmbajtjen dhe në arsimimin e fëmijëve me kërkesë të njërit prej prindërve ose të kujdo antarit familjes që shpreh dëshirën dhe vullnetin, në rastin konkret gjyshrit, mund të drejtohesh gjykatës për të hequr kujdestarinë dhe ta deklarosh të papërgjegjshëm një prind. Dhe më vjen keq, por nëse vetëm 10% e atyre që kanë thënë fëmijët në gjykatë janë të vërteta, gjykata për mua duhet arrinë në papërgjegjshmëri totale. Avokat, nga përvoja që ju keni në gjykatë, fëmijët shpeshherë, të lutem, Ermal, edhe mund të manipulohen, zë jo, zonja këtë thotë, që fëmijët më janë manipuluar. Me e kam dëgjuar zonja në dy emisione si kundër dhe juve dhe jam munduar që të lexoj mes rreshtash dhe jo vetëm atë që ajo thotë. Por asnjëherë nuk kam dëgjuar nga zonja të thotë që ato që thonë fëmijët janë të pavërteta. Zonja thotë që ato që thonë fëmijët janë të vërteta, por të manipuluara dhe të shtuara nga babai. Të mësuara nga babai. Një fëmijë nuk mund të prodhojë atë ngjarje dhe atë skem nga hiçi. Një fëmijë nuk mund të thotë kam parë nënën dhe bashort dhe bashkëtuesin e saj që të dalin nudo në përshtëpi. Një fëmijë nuk mund të thotë që kam dëgjuar ata duke kryer marrëdhënie seksuale në dhomë. Një fëmijë nuk mund të thotë që nëna joni është drejtuar me këto fjalë babait, bashkëtuesit dhe ajo ka kthyer në këtë mënyrë. Pra duhet që ata ta kenë dëgjuar diçka nga këto dhe pastaj pala tjetër. Edhe kur babai mëson fëmijët që hyrë në dhomën matrimoniale të nënës? Nuk e vërtetojmë dot atë e ka mësuar babai apo jo, sepse nuk i ka thënë babai zonjës që janë dëshmitar zonja dhe zotria në këtë studio, por edhe fëmijët. Duke folur në telefon me babai në atë moment e ka pyetur kush nëna në dhomën martesore. Nuk dua të ngarkoj as zonjën, por as të ngarkoj edhe zotrin. Unë nuk ngarkojmë sepse unë kam marr parasysh këtë gjë, po babai, prandaj thash ka kapur vetëm pikat që interesojnë. Babai më sonte se si bëhej plazh nudo në Gjermani. Të lutem, mund të bëj vetëm një pyetje? Ktu ka filluar kurioziteti i fëmijëve. Nuk kam dëgjuar në dy emisione. Më dëgjoni 5 minuta dhe mbylla. Mund të bëj një pyetje? A është e vërtetë që fëmijët tuaj ju kanë parë juve nudo në shtëpi? Absolutisht jo. Unë gjithmonë kam qenë në tualete veshur me peshqir. Po, dhe kur kam dalë jam veshur në dhomën janë. Absolutisht ka qenë vetëm një rast incident ku e ka shtyrë jati, e thash pra, dhe mos më thuaj jo, ka qenë një rast i vetëm. Pra është thash, hapur dera, është hapur dera ka qenë mbyllur. Indicie, ka gjëra të vogla që fëmijët edhe mund t'i kenë zmadhuar. Po këtu është manipulimi. Këtu është manipulimi. E di se sa shumë manipulim duhet nga babai Karshi, ju keni dy vajza apo jo? Djalë vajz. Sa shumë manipulim duhet nga babai i cili nuk është as fizikisht i pranishëm që fëmijët mos pranojnë nënën e tyre? Sot ka teknologji të avancuar, ka WhatsApp, ka Skype, janë të pamundur. Absolutisht e pamundur që një baba që s'është fizikisht ndikoj deri në atë farë feje sa fëmijët mos të afrohen. Po, do thotë që ajo çka fëmijët kanë ndjesi, karshiteje, i pengon ata të bashkohen me ju. Por kjo nuk do thotë që dhe pala tjetër është i pafajshëm në thonjza në këtë në meselë. Mirë, po të marr rasti më konkret të fundit që te dera djali imi tha nënës time që ti ke vjedhur prandaj të kanë hequr nga puna. Nuk interesohem me atë. Në të dyja këto emisione, ajo çka duhet kuptoni dhe ju e nderuar dhe ajo çka po mundohem të kuptoj dhe unë, mua nuk më intereson asnjëri tjetër në atë familje veç juve dyve dhe fëmijëve. Se çfarë ka ndodhur mes vjerrit dhe vjerrës, kjo gjë më intereson fare pak sepse e keni thënë që vjerri ka jetuar vetëm 2 muaj me ju. Vjerri nuk u njeh fare juve.
Fare nuk ju një, 2 muaj ka jetuar. Nuk më një, por më ka bërë urdhër mbrojtje. Patjetër që të ka bërë urdhër mbrojtje sepse për keni sepse urdhër mbrojtje, shikoj, urdhri është rrëzuar tani me ç kam mbështetur. Është rrëzuar pra sepse ishte vetëm gënjeshtër. Pra, dakord, pra përderisa gjykata, përderisa gjykata ka folur dhe ka prishur urdhrin e mbrojtjes, nuk ja vlen ta përmendim, por mendoj që i është drejtuar gjykatës për një arsye, sepse keni tentuar. Po, s'ka prova dhe fakte dhe çon për urdhër mbrojtje në gjykatë. Jo, mund ta ketë çuar për arsye sepse jo zonja ka dashur të fitojë në kohë për të manipuluar fëmijën. Zonja ka tentuar disa herë të marri fëmijët dhe gjyshrit ndoshta kanë parë situatën që ata s'kan pranuar të vinin dhe për ta larguar zonjën besoj janë drejtuar gjykatës për një urdhër mbrojtje, se nuk dyshoj që zonja ka ushtruar dhunë ndaj askujt prej tyre. Megjithatë, e nderuar zonjë, nuk ju ndihmon as ballafaqimi me bashortin përmes telefonit, sepse edhe ai do flasi ato çka ai intereson të flasi. Intereson në mënyrë urgjente të normalizoni situatën me dy fëmijët tuaj. As bashorti, as gjukata, as avokati juaj, as unë, as avokati i palës tjetër nuk e zgjith të çështje, sepse qofse të dy fëmijët përpara gjukatës deklarojnë ato çka kanë deklaruar, ju rrezikoni ndjeshëm t'ju hiqet përgjegjësia prindërore. Dhe vetmja zgjidhje sipas meje është të flasësh me atë zotrin, por jo përmes Skype-it, WhatsApp-it, televizionit e tjera, të uleni si dy të rritur dhe të mendoni për të dy ata fëmijët, sepse ndoshta duke u parë juve të dyve bashkë ata do kthjellohen dhe do kujtojnë që ju jeni nëna. Pavarësisht e keni bërë drejt rolin e nënës apo jo. Unë kaq kam për të thënë, ndërsa për pjesën ligjore. Për pjesën ligjore. Fundi është shumë i drejtë. Duhet uleni dhe të harroni mërit tuaja. Çfarë keni pasur me njëri-tjetrin se atë nuk keni kapërcyer dhe kjo ka ndikuar më pas edhe tek raporti që keni krijuar me fëmijët. Faleminderit Ermal. Mendoj nëse unë nuk e kam bërë tani nuk kam minuta pafundje. Po, vetëm kaq këtë detyr. Pse nuk ka ngritur akuza personi, por vetëm kur i kishte fëmijë. Jo, nuk ka ngritur akuza në gjithë këto vite, vetëm gazmendi ka pretenduar të paktën tek ne që do të heqë ushtrimin e tij. Dhe është drejtuar gjykatës, dhe është drejtuar gjykatës me këtë kërkesë. Kjo është një akmarrje nga ana e tij, më përpara pse se ka bërë këtë pretendim gazmendi, sepse unë me njëta ka prova dhe fakte. Jam me njëta nën, ai ka qenë nga 2017 në kontakt. Ne do t'i flasim, nuk është vetëm emisioni i sotëm, do kemi dhe emisione të tjera bashkë, për të folur pse keni arritur në këtë pikë, por më lër ta përfundoj të paktën këtë emision, se ju keni thash edhe një herë. E kuptoj, prandaj do doja bashkëbisedim me të, sepse ai duhet të pranojë që ai ka dhunuar, kujt i takon kujdestaria kur babai ka dhunuar. Po ja, pra kemi arritur në këtë pikë se ti ke toleruar gazmentin, nëse ai ka dhunuar fëmijët që në atë kohë. Un kam bërë urdhër mbrojtje, kam kërkuar urdhër mbrojtje në polici në atë kohë. E ke marrë këtë urdhër mbrojtje? Më thanë që duhet ta kishe sjell fëmijën në moment që i ka ndodhur gjë, kam çuar një ditë më mbrapa. Pra, ligjërisht nuk i keni ndjekur hapa si ç'duhet. Do ta përfundoj këtë emision sot, të lutem, Elen. Në këtë histori ka dy të dëmtuar që janë fëmijët. Janë dy fëmijë me mungesë dashurie, me mungesë përgjegjshmërie nga dy prindër, të cilët thjesht po luajnë ping-pong, po jo me një top, po me dy. Edhe po pasojnë të njëri tjetrin, më tha, të thash e bëre, se bëre, u kujdese, s'u kujdese. Kjo, e tha dhe avokati, është një papërgjegjshmëri e njerëzve të sotëm dhe disa familjeve, dhe nuk ka të bëj se kush ishim dhe qëfar ishim, po ideja është se qëfar po bëjmë ne tani. Nuk dua të ngregishtin asë bizotrin dhe asë bizonjën, ka një oratorizm për të admiruar dhe nuk e di pse këtë loj një urish dhe të shprej urit të komunikuar duke këthej në shërbim të fëmijëve. Me thë njërës që pretendojnë se kanë formim dhe vinë me formim, kanë dhe familje të formuara, nuk e di pse nuk janë kaq të përgjegjshëm dhe të kujdesshëm mbi ndërtimin e marrëdhënieve të tyre dhe rregullimin e këtyre marrëdhënieve. Domethënë, është shumë e nevojshme që njerëzit kur janë të aftë dhe kur din ta marrin, ti marrin burimet informative, se ne nëse ka një problem shumë serioz shoqëria shqiptare është nga mungesa e informacionit. Dhe tek ju nuk besoj që për një zotëri që pretendon se ka një ka ngritur apo ka, nuk më intereson fare, më intereson prindërimi më shumë se sa statusi apo pozicioni i tij social që mund të ketë në një vend siç është Gjermania. Dhe sot kam një rezultat dhe më intereson shumë atorja e kësaj marrëdhënie që është një rezultat negativ e vis dhe ka dy prindër që gjithë secili shikon Terezinë e vet dhe fëmijët nuk e, domethënë në një moshë ekstrem delikate, siç është mosha e tyre 11 dhe 13 vjeç, nuk kanë kujdesin e prindërve dhe nuk kanë afrimitetin as me nënën as me babain. Pra këta dy fëmijë përtej mungesës fizike kanë dhe mungesën emocionale, kanë dhe autoritetin e të dy prindërve që mungojnë, që u mungon në këtë lloj marrëdhënie. Nuk është
Përgjithsisht zonjat, gratë dhe nënat përgjithsisht falin dhe tolerojnë, jemi mësuar, kemi gjuar her pas here. Madje ka shumë nëna dhe gratë të cilat e kanë mbyllur gojën, jo se kanë dashur, por e kanë bërë për hatërin e fëmijëve. Dhe në fakt, ato çfarë ta bën fëmia është edhe ajo shpreha sa bën as perëndia dhe normalisht nënat dhe baballarët për të rregulluar këtë lloj marrëdhënies dhe për të na sjellë fëmijë të shëndetshëm në këtë shoqërinë që ne jetojmë për ditë, duhet me patjetër këta dy të ulen dhe mos të merren me ato çfarë nuk u bë dhe pse u bë si u bë, sepse në fakt unë jam e parimit gjithmonë që fëmijët nuk bëhen nga halli, fëmijët bëhen nga qefi. Nuk është se dy njerëz rrinë nga halli i madh dhe kjo zonja nuk ka ndëtur me zotrin dhe nuk e di sepse ka ndëtur dhe nuk është koha për ta diskutuar. Se nëse diskutojmë që te fillimi e parë që ishte mashtrues, po e fala, po e durova, po bëra njërin fëmijë, po aksidentalisht bëra edhe një tjetër. Domethënë fëmijët nuk janë fruta vjeshte. Thonë se do bëjmë një pemë tjetër dhe do bëjmë sa fruta tjetër. Domethënë fëmia është një frut dashurie dhe përgjegjësie i cili është përjetësisht. Më thonë, ne sot nuk kemi ku gjejmë edukator prindër i shëmis. Më thonë, shoqëria shqiptare ka nevoj që të kemi ca edukator të rinj, ca mësus të rinj, ca pedagog të rinj, të komunikimit, edhe ca të marrëdhënieve sociale, marrëdhënieve bashkëshortore, që ti edukojnë këta prindër, të cilët çfarë bëjnë, vetëm ti tradhtove, bëre dhe more me diko, ndejte me diko, ke edhe një fëmijë tjetër, ata nuk merren me fëmijën e tyre, po merren me marrëdhënie intime ose jashtëmartësore, duke patur një problem shumë serioz që është fëmia. A duhet të diskutohet ato lloj marrëdhënies? Patjetër që po, po pasi i kemi sistemuar dhe zgjidhur dhe rehabilituar marrëdhënien më të shëndetshme, më të sigurt se që janë marrëdhëniet që ne duhet kemi me patjetër me fëmijët. Pra, e vetmja, kjo është një vërejtje, domethënë unë nuk shikoj një prindërim të suksesshëm mes këtyre të dyve dhe nuk shikoj akoma një zgjidhje, ka një ngjyrë shumë të madh, një zgjidhje që këta të dy duhet me patjetër të ulen dhe të anashkalojnë të gjithë mërit dhe inatet edhe çfarë ishte, sepse ti ke qenë ashtu se nuk është çfarë ishte. E tashmja duhet të rregulluar që e ardhmja të jetë pak më e mirë për ata të dy fëmijë, jo për këta të dy, sepse këta të dy kanë marrë drejtimet e tyre, të cilat nuk puthen më përveçse me fëmijët. Domethënë fëmijët janë shumë të rëndësishëm. Këtë ftesë u bëjmë dhe prindërve të tjerë, të cilët mendojnë të divorcojnë, mendojnë të krijojnë marrëdhënie të dyta dhe të treta me partner të dukshëm, të padukshëm, emocionale të tjerë të tjerë. Duhet të jenë të përgjegjshëm, domethënë ne dëmtojmë vetë shoqërinë dhe hapi i parë kur bën hapin e parë të mirë, vizë dhe hapat e tjerë janë të drejtë. Dhe gjithë njerëzit dhe gjithë të rinj që krijojnë familje duhet të marrin shkas të dëgjojnë këta emisione dhe mos nuk do të thotë që ti duhet të martohesh, të nxitohesh, ti duhet të bësh fëmijë më një herë, ti duhet të ndahesh më një herë dhe nuk është problem. Në të vërtetë nuk e do nënën e fëmijëve apo babain e fëmijëve, por problemi është se duhet të duash fëmijët, sepse e vetmja dashuria e shëndetshme është dashuria që prindërit kanë për fëmijët dhe fëmijët që kanë për prindërit. Sidomos në këtë lloj situate, sidomos në këtë lloj gjendje, sidomos në këtë lloj globalizimin e frikshëm me situatat që po ndodhin tani, ne duhet me patjetër që prindërit të qëndrojnë afër dhe të qëndrojnë në kokë fëmijëve sepse kemi devianca të çuditshme edhe nga teknologjia, edhe nga lëvizjet, edhe nga zhvillimi, edhe nga mënyra se si fëmijët janë pak më të distancuar nga vëmendja e prindërve, se ne shikojmë që fëmijët në një moshë të tillë krijojnë një mëvetësi, krijojnë një siguri, është adoleshenca, është rritja, është vetësiguria, vetbesimi, vetkënaqësia etj etj. Janë elementë që fëmijën e shmangin nga prindërit. Këta dy prindërit janë të shmangur nga njëri tjetri, po ne nuk na intereson a janë më këto bashkë a komunikojnë. Ne na intereson sa kontribojnë për mirë rritjen funksionale, mendore, emocionale, ekonomike të dy fëmijëve që janë produkt i dashurisë tyre dikur ose i marrëdhënies intime tyre dhe na duhen ne për shoqërinë. Ne duhet të rrisim breza dhe fëmijë të mirë vjes, se ndryshe nuk e bëjmë dot shoqërinë veç. Falenderoj Elena, falenderoj avokatin, e kam gazmendin apo jo në një lidhje telefonike të madh thot regjia. Ju falenderoj të dyve. Do të rikthehemi kësaj çështje, kemi shumë, por shumë gjëra ende pa thënë. Ky ishte vetëm hapi i parë. Gazmend, teksa prisje në lidhje telefonike, përsëri ti vazhdon me të njëjtën mënyrë. Përsëri dërgon mesazhe në vendin e gabuar. Të lutem, do të telefonojmë ne mbas transmetimit të këtij emisioni, do kesh ditën tënde në dispozicion. Diana e kërkon ballafaqim 8-8 me ty, jo vetëm ti të flasësh dhe Diana të flasi, po të jeni përballë njëri tjetrit. Zgjidhe ti mënyrën, në qoftë se je person me integritet atje ku je për veten tënde, por të paktën në Shqipëri të shikojnë të gjithë se kush je, në qoftë se nuk e do ka mënyra të tjera, por të lutem në atë numër telefoni nuk mund të zgjidhësh dot asgjë. Do të sqarojmë ne se si na ke bllokuar në Messenger në faqen tonë të Facebook-ut. Flasim pasi unë të bëjmë mbylljen e këtij emisioni të përshëndes. Gazmend, miqtë mi, ju përshëndes edhe ju që na keni ndjekur drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24, në Radio News 24.
24. Vazhdoni, dërgoni mesazhet dhe komentet tuaja në rrjetet tona sociale në Facebook dhe në Instagram. Na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty i keni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të bërë pjesë e këtij emisioni për të denoncuar rastet tuaja. Nëse të gjithë ju nuk na ndiqni dot në këtë fashë orari, e keni edhe një tjetër opsion, atë të kanalit ton zyrtar në YouTube, na gjeni emisionin me zemër të hapur në News 24 Albania dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntatë të këtij emisioni. Bashkëndajmi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditët në vim. Deri atëherë më ru takofshim.